Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Fabio, iko kur feme, po të ishte çunë rop tjetër muhabet. Iko vaj, le e vari karin. Jo, arti se bësha Po nuk i bëna gja, më vlla, se qia motrën, ore vlla, nuk i bëna gja, më vlla. Edhe më shajti më live edhe se vetëm ka jom dhe kështë po daj që i racën po mbyllë e gojën. Dole të më qak ne, janë dhe që mbyllë të goja po gjellës muti. E pa lek më që shty. Po vlla, gja si është punë. Sofi. Po vjen këtu në internet, vlla. Yes. Ta ktheva o për njësh. Vari kajnë, vlla. Po ne ta mos ja fat. Miri. Po më tu. Po Po, jam Silvia. i zotit ta me vaqit dhe rop në fill. Nina. E kam dhe këtë fuqi edhe pra ne ka herë tham, jo re, fut dhe kaj mu të futën. Gojën e kaja në gojën se të futi, ka 7-8 kara në ditët në gojë normale se s'zgjirot goja. Kam ikë më E mos gimzin, kesh më respekt së për familjen tane, e Atëherë për nanën s'mbaj tane, mend. për babën tane, normale se zgjerohet goja. Ti të komandojnë kallavarët, e të kesh mbi 5, 7, 8, më dish me këtë zgjosh e me këtë shnesh normale se të zgjerohet goja. Fake është o Kevi, fake o burr, çka kujtoj? A do me të shaj tjerë gjinekologu kot? Do me të shaj tjerë lale. Po shaj ero Klea, se vetëm ti ngele pa sharë. Mërë shtëpia ka me dalë në i ditë koza, ka më u bë dhjefsha klevin, rëp të shtëpisë. Po jepja, Kutja, jepi gaz, Klea. jepi gazër, mos nale. Mërë shtëpia ka me dalë, do ta bëj kështu o kozak me plan. Ore, Kesh vetëm dorë nga diçka, kur të TikToku. shash do t'jap vetëm një këshill, mos ma frena fare. Freksionin në O fund. edhe. kozak, para se me mbyll live-in, Po prisë ka kam matematike Klea. para se Ha, me ka mbyll automatike, më fal. ba. Më fal, nuk e di. Në rëshvje para se me mbyll live-in, me ish dorë nga live-i, ka me dalë një natë parë. Me marrë mbar, me Po emra, mos na me sha dhe fate. neve. Jemi Jo, jo. mos Jo, na jo, sha jo, dhe. kam shok. Po them ka me dal me emra, me fakte, me kreta, jo do të degjeneroj, por nuk e di domethënë çfarë do i bëj. Me kreta, emër mbi emre, me fise fare. Po Nazar, po hajde mër zemra vaj. Po e di o top gjithë që s'ja vlen më rëmë shtëpi, po them një natë para se me mbyll TikTokun, jo me emër të bëhen, po A do vi, do hoj. Nuk bëm, as ma ha hiq, do bëjmë të dhjefsha Klevion. Do thoni Klevios pas ka qenë asnjë lloj gjëje, qa pas ka qenë kjo femër nga goja. Na me na unë tonë që be. Po Aman, e mos na kap. po, Na me na. Unë do bëhem një Klevio dhe Kozak i bërë mix bashk. Klevio Në Kozak, version mi. tepër. Po jo, o Klea, Kam edhe unë dhunë s'ta dhe kam para sha, o 4-5 Klea. ditësh. O Klea, pse s'kam sha ty herë? Pse s'kam ofendu ty herë ose me të thënë një fjalë ose me të gacmu, me të Çka ke gjetë më shok? Është respekti o Kozak që i lë tjetrit. Ej, kush e shkruan komentin më të vogël, jo për Kleën, po edhe me një që s'është fare këtu. Le që ju qira, po ju fus blok direkt. O mos, mos e vrit mendën të zoti o zemra, respekte. Blokere, piç, ku marrën piçka këtu te live ime, ikëre, blokere, blokere. Që duhen legena tu me hy këtu, që duhen njerëz varikarë se me na pa këtu live. Dini jashtë. Ore brother, kujt i bëre blogu? Po ja, E të do njëjtë blokset. Ora. Po isha. Ja futa blokat i Klevis që them trash. jo. Pse qa bëri këtë Viçela, bo, qa pas ke bërë ti, pas ke bërë atë thasot. Rake, si Se di që Jo, kam se bërë di. blog. S'di që fare që kam bërë blogin. Rake, në trit. Asa Po na mja lodhi, ke bërë po atë na këtë Viçela. Edhe Ishte unë thënë jam aty të Qa bëre? shaj po Kur Klevisë. e së vetëm ai valla. E vjen si i piçk. Pse se pranon live-in një? Ishte me njërin që pare çova live-in unë, se pranoi kurva. Am qif shkos këtë, ja kësi të blok. Këtë Viçela do të japim apel gjithë çunave që të bëjnë blok edhe mos të fusin më live. O, gozake, disa e kam shajtë të Klevisin. Kurën. Po lere më të lere. Isha para se me e shajt, para se me e shajt, i thash, o Klevisi, thash, dil nga live dhe mos u fut më me mua, se po u futë Po. prapë do të shaj. Ha? E nxora nga live. E Po, do të po, më u të fut gjë. prap. Do të më u fut prap, i thosha mafjes mos na prano se do e shaj. E mundi gala 18.000 Jo e bëri. ne, jo ane, bëri qa bëri, u fut live. U fut live, filloi duke fol ne ane, i dha i çik më shumë gojë se të duhet fillova pastaj ato zak, para mrapa. Ja, erdhi këtu, qa ka kjo, thot. O Klevis, nuk di gjë Para qa ke me këtë. mrapa. Zgjidhe vet. Nuk di gjë unë qa ka kjo me ty. Pse ke njëjtë, atë ka blo- atë ka blok këtu kozak. Jo, jo, ma ka heq blok, nuk bëj shok. O kozak, mirë që më mbarova me Shqipërinë, po kalova nga Kina pastaj. Po këtë, njihni këtë pisin. O Denaro, Adri. Denaro! Po kriminal. Hajde. Bëja me dorë, bëja me dorë. Denaro. O vdekshë. O Fabio, a pse ta bënte aty? Mirë e ka. Sille më ja këtu sille. E, ma Ik, ik, ande, ja dhe këtu ja ta më. Hajde këtu, Denaro, hajde foli Sa i çuna. mirë është bë për zotin. Me kisha e parë më stoja O drit, mashallah sa i mirë është. Qa është, e? Ku je? Puçi çunat, puçi, puçi. Puçi. Vdeksha, do ta haj. Aty sa i dashë, mos më vdekshin, rëndë. Mashallah, si do zbardhë. Çdo kush thot për fëmijën e vet e kam kështu po. Jo se e kam unë fëmijë edhe të mburrë. Na mori po vesh, nuk ka o, Lucian. fëmijë më të dashur se ky. Më rëp shtëpisë, s'kam pa ndonjëherë. Ah, Ai sa i do të mirë, gjithë, po si valla. e rrë. O vdeksha sa i mirë është re Është mashallah. rritër, është rrit drejt. Tani do bëj këtë tjetrën, kam frikë se do ja marri famën ky, Mateo Denar. Sa vjeç, sa vjeç vajti, sa vjeç është? Dy vjeç e ca. Mbas do të bëhet, ta të bëhet një 4 vjeç, 5 vjeç që filloi të flasë të bëj. Atëherë jam Qa i flet? E kam pa i ditë në live aty Jo, qa thoshte flet, e, ka ujku. fillu, po. Donte ujkun. Ujk, maro, po Pyete, ti po thot, papale, po ujk, thot, qen, po thot i pata, goc, po thot i rota. goc këtu kozak, pyete, pyete kozakun thot, ama jep, ama jep çunin për gocën thot. Po. Ta ke lek, thuj. Dje që të e thoshte. Po çuna, gjoni këtu. Kush ka në njeri në i gocë vogël, që do ta martoj. Shahin. Tani ti zgjona Që kozak. do ta martoj, krushit e mi, nuk do ta martoj unë çunin, të marrin e një pa lek. Po, Çuni ra, im ke do ta çuna bëjnë ka. kurshi, o do marri gocën e, e në i gangsteri, ose do marri gocën e, e në i bosi, që ta kemi rrethin e fort. Se martoj çunin unë po s'pati plaku asaj gocës minimumi tre vrasje. Që du të martoj. Me si pa tre si po vari kajnë, o gëza. Du krushia ime, du tjetër. E, o gëza. E, o kozak, e di ku të bi telebingo ty? Po nalë, Me o. marr gocën e atij shokut tënd. Ah, s'ka, ai ka çun. Ai ka çun. O, ka çun, ka çun, harrova. Kozak bëhen dhe gabimisht, po treta s'bëhet gabimisht. E treta s'bëhet gabimisht. O kozak, Ka po në çuna goc, rrova. po në goc, do bësh ta martoj me çunin tim? E, i pa ta thënë një herë, i shokut ngusht, o ti, o ti Fabio, o ti Babale, i pa ta thënë i Po. shokut ngusht, i thash, do nisim, i thash, do bëj edhe unë fëmijë edhe ti, i thash. Po bëre gocë ti do ma japësh mua për çuni, po bëra unë gocë, do ta jap unë ty për çuni. Do bëjmë kambja, e rrim krush. O, o, o rake ti je, moj. Ej, po bëj bëj gocë o kozak edhe Do Montero. Po, me çunin e atij shokut. me çunin aty. Aty e ke telebingo pastaj. Tele bingo, Një e, sekond, një e, sekond. Aty e ke telebingo për 7 breza. e, shtatë vresa. Po rake ti je. Është ai. Me atë, ve, me atë vetëm ta njohësh këtë Edhe ti bingo, jo më të kesh kokra kërshi. ordinere si je. Në, edhe në ti rob kokra shtëpie. ordinere si je. E Po ty çuna, ka Klea pa thot banka për ju njonin bën Dubai, GB e ka kodin. Edhe ti kokra ordinere, ti që më thoshe. Jo, jo. Ja, jam me vllajin tënd. I Për kë? se qiva Edhe rrasin me atë, ty. po edhe atë tjetrin, ore. Jo mos shikoj Kë më tjetër? argëqias me pushin. Në Ma lë. ty shkojnë, Në gene fem. shkojnë në parë. Ne më thu Në vllat, lan. ne shko di thënë asaj bravo, bravo. Hyk Lë, të lë. qiqa rracën pjetë. Në, në lë. Mos ta ka vllajin nesër të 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 A, burr mo, ai ta shoku trej jo. zvarr me Po kam shok shumë, po veç gës. Femër, ordinere. Kam parë, kam parë atje se ka shkënë rekord. Ua, në lë. Qa keni fole, kush ka komentuar gjithë, i kam parë një orë më. 010. Miliard, femër. Mua, ty, më ty, më. E, ja, u fare, o kozak. Out, Lutem mos out, me të mos ta rëpsi. flish gojën. Sa jam Rrake, trash. ti nuk je. Ik maj ordinere femër. Kam, kam, kam respektu vërtet si motër. Ik, dil jashtë ashtu duku se të qiva racën për të them, ore. Ik, ik për të them. Ik se nesër që ke ke vllaj. Ik, zhduku. O, do të dhe O, Shahin! Qunin, ore, se s'të ka faj quni si e ti ordinere, po ik dil jashtë. Shahini! Dil jashtë. Po shkrej, pa gjynë në i gjorë. Po me kjo zjesh prapë, Ramanin e Fabio. Rakja, rakja. Qa ka Rakja. Fabio? Qa do Motra rakja? ime, bravo, kështu të pafsha. E mu më thot vlase. Po gaboj, po të mund të gaboj. A ke qenë mram të live i asaj? Po ajo. O do atë. O shkrepe, I o pa qushe blok. dhe zemra. O një qeta, po le më zemra vllaj, pse lodh trut më vllaj. Po e të rrini mirë ju e di unë, ore, lere. Unë kam kopa hy live. O rake, ke qenë tek live e zaj me komente, thot, jam live. Ke qenë me komente, ke thënë bravo, Qa bravo. me Ka pas komente, kërë report. ik zhduku. Ik zhduku, mos të teledis tani. Me Mos, këtë? mos, të, mos më bëj ta marr Danielin tani. Raketa më përndaj. E ta... Me ta- ta- rakën? Të ta... Të ta zhgarravis. Të ta qeve në video. Lere, Fabi, lere. Po lere babin, ik. Jeni, jeni ordineri ju. Unë unë isha akoma të muhabetin me Kozakun. Ore, ca njerëz Po gentleman. që më rrinë mu këtë live, më japin respekt te Fabio. Do Mateo, Ajo zemra. pa qela mram, ore. Po qa thoshin o bravo, o ti Po Fabio, ti bravo, flasë, bravo. shok, flasim pak telefon, pastaj leri mos u merret, po kujto shokun ta. Merr më pastaj telefon flasim çikë. Po Ajo leri. më zë ishte të marrë frymë, se ishin të marrë shpis telefon që na ke bo. Nga bofsha do të kërkoj falje me video. Po po mos gabova do të shqir racën o rake. Do të përdhunoj vllajin. Po, po nuk gabova. Majme. Lere, bur lere, tash lere mos u merr. Lere, nisë lere, ta. Hajde flasim për pastaj lere. Ikë bur, çka ke? Ta streson vetën për kohë lidhje. Po jo vlla tani mu më thot vlla. Po le, mos streso vetën, mos zemra për Zotin e Që po më ikë. ka bur. ofendu mu. Është turp ky muhabet o vlla. Unë e qy vërtet kam respekt për këtë vajzën, se vlla im ka pas nejt me vllajin e kësaj. Po do Mateo. Ka thënë vlla, më thu vlla mua më shko mu ta jo, e mi që dhe zemre, With me. ec për para, mos ta ndje për asnjë. Shumë ke një më kare, të edhe, Do Mateo. do shkoj e kare më kare, jo, sa të shku kare më kare. With me. Mimi. Nëse ka po unë, do të, do të kërkoj unë falje, publikisht. O Mateo. Ku dem sot njeriu? Lere bëjmë le për qevo, Fabi, për Zotin. Hajde po me shokun ta takojmë në telefon bur. S'ke nevojë për çe do për me bë hapet ndaj, çe do në bur. Ik lere. Ik tani, ik, ik. Po Berlusconi, shko shkruja vetë Fabio, s'ja vlen të merresh me goca. Shko ti e bi, shkruja ti edhe ta jep ai përgjigje. With me. Ore kam Shko. një timin këtë rakën, ore, kam si motër, ore, se vlla im me këta, me... O Seven. Vlla im me këta, këta, kam pas nejtë, më thotë e vlla. Atë jo. Bëj mua. Ore, nese, nese, po lere, po se o vlla, ti s'ku se di, po njerëz ashtu janë, njerëz janë ndej, njerëz, njerëz i kena frynë o Fabio. Po vlla, po jo njerëz që më thonë vlla mua, vlla. Po vlla. Ata po të them pra njerëz ikin nga frynera, po. Po vlla. Edhe hiqi Po vizën, jo, lere, tani, ik ti i pun vet, Ma ku te bësh ti bllok gjë aty. të tillë vlla, më prekën, ma bëj kleat, ma Ore, di ju që prekësh o shokë, unë e di shumë mirë, o vlla. Normale, plakë, Unë- O vlla, unë ta them, Jo, për ma, Zotin se e madh, ashtu o vlla, normale, pa bale, Kushdo që si tjetër, se vlla im tjetër, o vlla, dhe plaku im tjetër. Kur është gabimi them një gabim, o vlla. Fal. E kupton? Po ta them ka qenë partien ndaj me mundën atë, në çaj thon, në Fiber, po fliste i thash o shok, je ti gabim, më, nuk është ai gabim. Po lere, kërkoj falje, rrim putat e ec. Zoti merret me femrat. Nëse po ju pëlqen video, mos harroni bë like dhe subscribe. Video, që video kardhash bëj se po ato shajta më syën mram. Po s'më tregoj nga është, tregohet e Ose vlen po bën me bet fare në live. Po le të flasu, le të flasu me nisën në plak. Shke. Qa me Le se fal, marr. qa, qa me fal. Po lere o zemra, gjë shokun ta se femrës. Do ta marr unë telefonin Fabi, do ta marr unë të flasu me nisën. Po se me rri, s'ka, se me marr. S'ka punë kërkush më, e di unë se si. S'ka qa, s'ka ma sqarim. E kam prit dhe sot me dalë me kërku fal. Tjetri shko ke shpi, ha vlla. Tu se merrë me gra. Është vllai i pari, është për babën e për nanën që mi i shku ndej ke shpia, ma tërgun me video shpinë o zot. Tash po shku ta ty do të mi lë një mi herë, po gjuna. Kam heqë burrë ka ikë kësoj. E Le imagjino po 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 këtë shaj, këtë shaj e plek. Me këtë folë Zvicra. Pasha ine. Po, ma kam heqë me gjithë rrënjë, shi si e kam heqë. Bëj vetë bëni shumë. Gotë gjajës. Qa, qa, prap, tash lenjë, nëse prej Po, po flet gabim vëlla. Merë motrën në telefon, tash ty kërkoj falje, qia të video dhe jetë. Do Mateo. Mu në natën është e mirë, vlla, e kupton? I të shkuaj kojos, lazim, jo lazim, mu të qi, qa gru. Të të dalë në herë në këto, të ta qi në lazim, se t'i kam ba betë ty. Ore, o i martu me kalamoj, o shok, qa jeni të thonë? Kur të bi tjetër. Po di unë që është një betë i krynë, në betë që Po thuju këtyni. Thuju këtyni. E, kur ta bën... O vllai karit. Po të qifsha motrën unë e vllai im pra. Amin, amin. Unë e vllai karit, unë të qifsha motrën unë dhe vllai im. Të dy bashkë. Faleminderit. Me me din, nuk e marr të fjalën, me me din. Tajsoni është gati. E di, e di, o drejt. E di. Tajson, po rrje burse, po E di. Ta dhe s'ka që Me ta nisën në e zonë. O Mateo, o Mateo. Po, O, E Fabio. sigurt. sigurt. Është edhe një tjetër. Kum pemo. O mërë që rosë të kemi më krofë dhe bolën. Po sigurt mi këtë Është do edhe të një fusë tjetër. gishtin mbyll. Çfarë do bësh ti pastaj? Ja, Si dihet rashketa. Një adres tjetër që e ka një laçian, që e ka raketa dhe mos me, mos e ke ngatru me atë rakën. nga tren sytë e mi. Se është dhe njëri që e ka raketa, E është goca gjaj. laçian ai, është çun. Aty a fusën E kur bëri si çka, Me nisën o rakën. më Po qunin e jopën e kam qokë atë rrokë. Po krofë dhe bolën, po. Po, ai laçiani Për me që e ka E kam raketa. qokë. Skri po ta tipi gjë, çuni shkallë, e? për me din, gjuj katër Raketa jo. Raka martu s'merret më, thot. Nuk merret më me S'meret, pra, s'meret. Sa bukur herë me komentu këtu. Romeo. Dhe sa O, të Sandi. martume nuk komentot e burra. Se unë jam burr. Po kishte shku mram ta jo. Duke i dhënë që ton ta grek, Ali Legji, Ali Legji. Ti mbarasta si. Ec motra, je burnesh, burnesh me, Me gjoje. burnesh je Mateo, kur ma burrin Sandi. tënd, e ma kalamat. O James o bën. Hyra për respekt, thot. Thot mi qon privat, thot. Je kur ma Mi qon privat screenshot të gjitha. Nuk ndrosh ta 150 burra, e, e, e rrit kalamat e tu, e ke faqen e bardh, O Fabio, thot nëse kam shkruajt mi, mi qon privat, thot. Se jam tu marrë me ty, thy, po ik thy, po mos u ba mi hy me themele thy, se ke për dal me humje rob ty edhe more vetëm plasi rrogë. O Romeo. Po i shafit tani, se kisha lënë këtë muhabet. Po më vjen natë ku më thot vlla, edhe vërtet, që ashtu e kam qujt, Prandaj ka hyrë pra dhe sot më të komentu për respekt, thot, se nuk merrem më fare me TikTok. Një herë në ka shko futet në live. Në komentu. pra, ka qenë fare në live, ka qenë të live jesë. Ora mos ka qenë adres tjetër, o Fabio, shife një herë. Po Fabio, mos ka qenë tjetër apo se janë edhe një 2 3 adresa me emrin kështu, raketa, raketa, me rob shtëpi. Po bro. Po vlla, ka qenë kjo, është më shkene të me këtë fotografie me gjitha. Na me, po po e ke parë sigurt ajo është. E di, o, o hacker. Po e, do në më bëmë. Të dështosh emrin. Jo, jo, thash mos ashtu, por pale nga që po thot Klea, nuk nuk ka qenë ajo, thash mos e ngatru. Ma ka vele. O shkrepe, gjyne i gjë nër tresh o shkrepe, për herë më gjuti. Unë as e kam pa fare live-in se unë... Ah, zgjuna është kepa kontra meje, o Ma zemër. kanë qu me të kënjë e Ka qef të e je, kupton, ka thënë dhe mu këtë live, po zgjuna. Unë se kam pa fare live-in me të... Unë ato Ke për video... ta Fab, ke për ta pa Fabio. Qa të i bëjsh Fabio, të i marrish kajnë në gojë, me- edhe mundësisht po ta dha. Sekondat natë të live ku na do Nuk në e saj. live Po se s'ka qenë, po Ta gjuajtë. mbyllë live-in, e din privat, e të falim, Do, doni. e ja nisi, se normal nuk do të, nuk do të mu sqaruar ajo, tha që Po di Albania që e spion. E kupton? I kam thënë që të tali Ky për ka qenë i Zhioni Po Bale. se s'ka qenë, po gjydhur atë. U don Mateo, u pesh ka qenë rëndëndën qa bën, ku je për Ore, të pesh ka plakës o qenë, vëlla. ore, qa bën, ore. Po qa bën, ore. Ore, erë tresh, o grupi, Ore, erë erë tresh. tresh, ore, gjuaj erë tresh. Po e James Bond, ku je? Hajde koze, lumë FF. I O kam pa dhënë emër, po zemër, i qa kam dhënë FF, o zemër vënë dum hypsat. ti me i vizë. Po se ti ajo se ja qi hypsa tu me rrë. Shkrep, o pesh ka qenë, Ma gjuaj. qi gratë O Shahini. O Don Mateo. Shahini. U brother, i ke dhënë ujë balenës ore. Për tre, O, për pa tre, për emër, tre, për tre, për tre. Na, mirë, të të më. Po çuna na na duhet në i vizë, por ata bëjmë dhe i lojë, i ka të pi madhon ti një qeta. Qa thua, shok? Birra sot kam. Malli bëm, mishi bëm. Ja bëm një muj pushim, mas një muj të... Do duari. O Shahin. Mal tani do pi vetëm kë shtëpia ime. Ku brother, i ke dhënë ujë balenës o brother. Mirë i theti, ajo s'ka thes milli, jo ka zemër. Po e Po thot di, një po këtu vlla, Shkodra, shko, është një Shkodra këtu lat çka e kishte ky o Kozak, pas ka i motra thotë do t'ja marrin ngoj Kozaku motra, motra, a ja jep një ngoj motrës tit? Një femër që s'do mu Po, ja, ja. degeneru. Do ta japi po thotë vëlla, Edhe mos u me mërzit. Di për zotën. Se di o drejt, nuk e di. A do futet më. Nise po ta qi motrën ty që këmi do të. Unë ty fisin o e dison herë pes. Edhe t'ju, t'ju i thash, dil nga live hajde flasim privat. Jo, vërtet i them nga se Hajde shumë e level Mja për vlerë, të bro. vërtet të nesmën, dhe të mos nesmën. Të kapën o peder, thot njoni. O qifsha rëp në pillë, qa më kapën? Më kapën nga kari ata. Erdhëm kapën kari, më falo Klea dhe e lëshua. Sa ju ka bë qefi që më kishin kap më ju qifsha rëp. Po jo se nuk doli nga live-i, vajta e mbylla unë live-in për se dhe i shkova ke live-i i thash, o vajz, mbyllë live-in e dalim privat. Mbani, mbani mute dhe më za mu rri këtu e ba like në gjotë tani. Këtë Qa thua? kurva se të rriu ke live-i asaj. S'kam i kur me e pa kështu, kur kam pas ma betet mirë me ta. A dhe çuna loja funit është kjo. Po keni me gjytë e njonit na gjuj, po s'keni... S'ke ku do vesh, pas atë do rrish. Ora 12. Më kapën, më kapën, më kapën kokën e karit o albaneze. Qifsha rëp, se si e shqiptar ti, atë follosëm ke ikët qifsha rracën goj diljosh. I drëpsh. Qa shqiptari e ti O, e do qifsha Mateo. rëp, i pa dhe qa lloj race greku je, serba, gjithi rëp e ti. O çuna loja funit, o shkrepe, po më respektove këtë lojë mirë, po s'më respektove. Respekt. Një respekt e rë, prap. Ta Kozaku jesh. O çuna loja funit, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash. Ej, vetëm tre piksha, dy herë ekranin. Dy herë ekranin grupi. Tap tap, jepi tre piksha të kryeni punë me like-ët. Bravo, bravo, asa të mirë jeni, jo angsha zemër. Vetëm dy herë ekranin edhe Bravo, vdeksha. Hajde, Albi! çuna. Duam intrig. Ale, atë në intriga vjetë. Hajde, o shkrepe, ma merr këtë lojë, o Deni, loja funit është. A 36. Hajde, çuna. Interista. Po bale, Halla. e për nej dyshet fund, Me kë, kemi ka të lumë. po kundra. Ne të dy, Po, po. Më ka ti dalë. kundra me. Normale kundra teje. Qa po thu, brother? Where brother? I ke thënë ujë balenës, brother. A bëjmë unë un tek full ju të dy. Nuk lozim treshen e Klea. Problem. Jemi burgaxhine Klea, jo treshe me ne për kom të plakës. I ka më kazakun vari lesh. E të Klea. Këtë tuna, këtë po, edhe një lule, edhe një lule. Ai 336. Ja, nuk që është Klea. Jo, jo, ika, ika. O Ismi, po pse Direkt pritet e pas dyshe me teje. çupa? Jo, Klea, arri. Kozaku Pse pritet një dyshe me ditë, çupa? Po, të ndaruan. Da, da, Arri, jo, Klea, arri. O, që pa bale. Po ha, thot, mos e vrit me në drejt zoti. Fituar. Er tresh, er tresh, e grupi. Ore, lere. Hajde në Shkodër, o Kozak, o. U dënë Mateo. X3, X2, tamam X3. Pas Ishte që edhe 3000 një pikë. milion follow ti. Ore, rri se ke për të fituar se jemi dobët. U do në Pas që Mateo. robota, do ke Ismi, pamë këta. që e thure por të lidhi zhivin për kokë të Vin plakës. Shkodrë të lidhin me Shkodrës. është. A more E ke vesh, ke vin ti. Shkodrë e më rruk karin. Se në Shkodër jam shtëpi time. U do Mateo, Ismi. O Blinki. Ishte po të fus në një shame të fuqishme. Kesh manin e po kemi vetë- koncert sot se kemi për live. Se keni denarën. Kus do të kesh sot. Do të Kesh rrojë është në të koncert shaj, sot. Veç e nga As Shkodra kesh s'po se të shaj. sot edhe mafia sot e ka pushim. Me kë do Ja, do ka do blini vetëm ju? E ka Veç e pushim nga mafia Shkodra kështu, s'po të në? shaj, po ik. Jo, po, po, gja, po, gja qikë, gja qikë. E, të, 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 du të me kap dhjetë, pa gjetëm gojë. Se kush i shkujt i mram, tu jetë djeri më do, më do braq. Tash me vetë, as zot në arujt, kujt i përmenin do braq. Po çi dhe ka ajo me Dobraçin o? Po, kujt ja përmenin, tash, po lërë s'lidhje ka. Ore Giuliano me Tomin. Aman o Fabi është ta që përmenin emra Ai këtu. ti, o, ai te marrë vesh që janë të të thënë, o qorë. Po të tha, hajde këtu, hajde atje, rëp karin të. O qorë, ai te marrë vesh që janë të të thënë. Në qa kuptimi jam të thënë. Po, budalla. A se ka ka piç Kozaku, o Fabio. Kozaku është Jo, më se sa ka- ka bëj vizën. Se kape po vetin. Jo, se kapa me rëp shtëpi. Thash o Fabio. A e ka ti Klea? Jo, pra, po ai e ka me, me ka me Kozakun, ç'lidhje ka Nga po? që të, nga që, nga që ky shejtani i ditë më vetë për të bracin, tharë se e kapi. Po jo, vaj, im ku njef ajo. tha. S'ke dina, faleminderit. Jo, jo, Erdi ditën në notë, më doni shumë. Lere, marrë kanë. Se di dhe ndu mas ti kërë. Po s'është tu i dhënë dum o Fabio, se e shoh Po që ja reagim qeta, që po bën. gjove vajin ta ti e di vet, po ik mos u merr me këtë muhabet se si ajo lloj Jo, jo, kategorie ti. që o, vlla. tjetër po të them, o, mërhum. Nëse s'po e kuptoj rob, se kapa rob, jam trash, kam pi një Tha të vite njani që kam malli aty. mirë. rob. Se që i përmeni do braqe e, do dim do braqe. A e Tash zënë me do braço Fabio se jam Ore, le, se janë do muhabete tjera për rrisë ti se ke iden, po thash se ky nga që i ditë më muhabete, thash. E a, nuk e shikon surratin në kozit e ka humb fare o vlla. Ka malli keq, rob, e kanë përzi keq. Ajo është fiksu. Ika herë, o, o ja qeta, ngjojna më vonë Po, për e Ismi. live, rob, hajde pastaj. O baba, U ik. do Mateo. Ja. Ik, la, ik, ik, Ju, për ne- hajde pastaj o ti një qeta. Bajko. Ik, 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 fut e bytë shirë në për live, ik. Ik, Ik, ku la, se ik, ik. Ik, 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 të shoqata. ik. Pas të bëj like dhe subscribe dhe shihemi me videon tjetër.